Tema që do të trajtojmë sot ka të bëjnë me përgatitjen e kriprave të patretshme. Në temën e sotme, ne do të konceptojmë me fjalë kriprat e patretshme, do të listojmë mënyrat e gatitjes së kriprave të patretshme, do të shkruajmë reaksionet karakteristike. Fjalët kyçe që do të përdorim janë kriprat e patretshme, barazim ionik, jone spektatore, precipitim. Përkufizojmë disa koncepte lidhur me përgatitjen e kriprave. Kriprat të patretshme janë kriprat të cilat në tretësi rujore nuk shbashkohen në ione. Barazim ionik, barazimi në të cilin substancat paraqiten në formë jonesh. Jone spektatore janë jone të cilat mbeten në tretësirë, pra nuk marrin pjesë në reakcion. Dhe precipitim, formimi i menjëhershëm i një substance të ngurtë. Për të treguar se si i formojmë ose përgatisim kriprat e patretshme, marrim një shembull. Do të shkruajmë reakcionin dhe barazimin ionik për formimin e sulfatit të bariumit, BaSO4. Klorur i bariumit, BaCl2, vepron me acidin sulfurik dhe na jep acid klorhidrik plus sulfat bariumi. Atëre, këtë reakcion kimik ne kemi kthyer në barazim kimik, duke vendosur për para acidit klorhidrik koeficientin 2. Ndërkohë, është shumë e rëndësishme që për bërë çdo substance, ne të vendosim gjendjen agregate të tyre. Atëre, në rastin e parë, ne kemi një barazim kimik. Këtë barazim kimik, ne do t'a quajmë ndryshe barazim molekular. Në hapin e dytë, ne do të paraqesim shpërbashkimin e të gjitha substancave në jone. Dhe shohim që BaCl2 shpërbashkohet në jonet e bariumit Ba2+ dhe jonet klorur 2Cl-. H2SO4 shpërbashkohet në jonet hidrogen 2H+ dhe jonet sulfat SO4 2-. Gjithashtu acidi klorhidrik në jonet hidrogen plus jonet klorur plus sulfati i bariumit. Po të vëmë re, të gjitha substancat janë shpërbashkuar në jone, ndërsa sulfati i bariumit nuk shpërbashkohet sepse është substancë e ngurtë dhe rri ashtu siç është, në gjendje precipitati. Ky barazim në këtë gjendje nuk do të quhet më barazim molekular, por do të quhet barazim ionik. Po të vëmë re, në të dy anët e reaksionit janë thjeshtuar jonet e njëjta. Pra, vëmë re që janë thjeshtuar jonet hidrogen dhe jonet klorur. Atëre, këto jone, të cilat janë thjeshtuar, do të quhen jone spektatore. Janë jonet që mbeten në tretësirë dhe lihen jashtë barazimit, pra këto quhen jone spektatore. Atëherë ky barazimi plot ionik dhe që këtu ne kalojmë në barazimin e tretë, i cili është barazimi i shkurtër ionik. Në barazimin e shkurtër ionik ne paraqesim jonet dhe substancën që na ka ngelur dhe kemi Ba2+ plus SO4 2- që na jep BaSO4, pra sulfatin e bariumit. Në këtë mënyrë ne përftuam këtë krip. Si shembull të dytë, marrim dhe shohim rastin e formimit të karbonatit të kalciumit. Shkruajmë reaksionin dhe barazimin ionik për formimin e CaCO3-shit. Atëre kemi klorur kalciumi plus karbonat natriumi që na jep klorur natriumi plus karbonati i kalciumit. Pra shumë rëndësishme që të paraqesim gjendjen agregate të tyre dhe ne e dim që AQ do të thotë tretësirë mjedis ujor. Aqua, ndërsa CaCO3-shi është i ngurtë. Vazhdojmë dhe nga barazimi molekular kalojmë në etapën e dytë, paraqesim barazimin e plot ionik. Dhe kemi shpërbashkimin e jone të tyre dhe vëmë re Ca2+ plus 2Cl- plus 2Na+ plus CO3 2-, pra jonet e kalciumit, jonet klorur, jonet natrium dhe jonet karbonat, të cilat na japin jone natrium plus jone klorur plus karbonatin e kalciumit. Atëre, kjo formë që ne paraqitëm quhet barazim i plot ionik. Vëmë re që kemi paraqitur të gjitha shpërbashkimet me përjashtim të karbonatit të kalciumit, i cili është i ngurtë dhe kemi mësuar që nuk shpërbashkohet në jone.
Hapin tjetër ne shohim që kemi theshtuar jonet e njëjta majtas dhe djathtas reaksionit, të cilat janë jonet natrium dhe jonet klorur. Dhe në reaksionin e tretë ne shohim një barazim të shkurtër jonik. Pra, me jonet që na mbetën dhe janë jonet kalcium Ca2+ plus jonet karbonat. Dhe na formojnë karbonatin e kalciumit, pra precipitat. Pra në këtë mënyrë ne kemi parë formimin e kripës që është karbonati i kalciumit. Detyrë shtëpie, për reaksionin e më poshtëm do të paraqisni barazimin e gjatë dhe barazimin e shkurtër jonik. Dhe kemi nitratin e argjendit plus klorurin e natriumit që na jep klorur argjendi plus nitrat natriumi. Janë paraqitur të gjitha gjendjet e lëndës dhe ju do të paraqisni dy barazimet, pra barazimin e gjatë jonik dhe barazimin e shkurtër për të parë formimin e klorurit të argjendit. Punë të mbarë.